Si erdhi në Angli me Gomone, Shqiptari ekspozohet në TikTok. Tabloidi I madh britanik Daily Mail ka botuar rastin e një emigranti shqiptar 19 vjeçar të sapo ardhur me Gomone nga Franca në Angli, I cili është ekspozuar në mediat sociale dhe ka treguar se si I ka shpëtuar autoritetet britanike të emigracionit nga kampi ku e mbani dhe më pas tregon se sa lehtë ishte të mbërrish në ishull. Daily Mail, një përqendrim në sajt fort editorial kundër emigracionit dhe nuk lë rast pa shkuar në favor të shtëngimit të masave ndaj të huajve që vinë në ishull ilegalisht. Kësaj radhe si shumë rastet më pashmë gazeta shkruan për rastin e shqiptarit 19-vjeçar të quajtur Elvis Zoto, I mbritur me Gomore në muajin e kaluar në Angli përmes kanalit të Lamanshit apo English Channel, I cili rap në gratskën e gazetarëve të saj investigativ ku shqiptari vetë mburët se sa lehtë ishte t'i shpëtoje emigracionit të cilët nga një kamp refugjatash e kishin sistemuar në një hotel. Ka qenë vetë emigranti që në mediat sociale është ekspozuar se ka hyrë legalisht në Angli, madje ka postuar në një formular regjistrimi në home office që ka mbritur në Dover me 29 qershor në një video në TikTok-in e tij, Zoto shajet ulur në kafene në një rrugë të frekuentuar të Londrës me emojis që tregojnë buzëqeshje dhe imazhe të tjera që poston me tufa me katë moneda 25 stelinash.